في المؤمنين الصادقين رجال رجال السلام عليكم Po pse çdo herë kur lexoj Kur'an më letoj sint. Çdo të thot kjo, Allahu e shpërbleft. Lëtimi i shpër sinve gjatë leximit të Kuran të Kerimit është një shenjë e mirë. Për shkak se të parë ton bashkë me pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, kur e ndëgjojshin fjalët e Allahut azza wa jall, lotojshin si të tjere. Dhe Allah ozë vëgjeli për shkun të mirët banor të gjennetit të cilët me fytyra kur shkojshin në sejde qa ishin. Qante dhe pengameri sallallahu alaihi sallem. Si të me një adidh që pengameri sallallahu alaihi sallem luftën e bedrit, thot të gjith ishmi duke fjetur. Për posë pengameri sallallahu alaihi sallem bante namaz dhe qante. Po të rashmeton abla mesudi që Lexoi pran pejgamberit sallallahu alaihi wasallam Kur'an, Tha ngrita kokën dhe e pashë që pengameri sallallahu sallam qande. U së murë pengameri sallallahu sallam. Por ositi që e bu bekër si diku të i del imam i njerëzve në gjamin e pengameri sallallahu sallam, në dërin hajshaj dhe i thot ja Rasulallah, e bu është një i but, por sa del namaz të filon të lezon kuran qan, dhe nga vaj ti nuk mund që të ndëgjojnë lezimin e kuranit të ti qante dhe Omeri radiallahu anë. Pra që ishin shok të pengamerit sallallahu alaihi vësallem, pra të qajturit qa gjetë ledzimit të kurani kerimit nuk është të një shenjë e keqe, po është shenjë e mirë. Mirë po nëse është jo nërmole, mendoj se ndoshta ke ashtë shenjë se aj njëri ka mësysh dhe mësyshi del në përmes lotëve. Pra le të vazhdojnë të ledzonë kurani kerim. Le të vazhdojnë të ledzosh kurani kerim edhe nëse rjedhin lotët, kjo është shenjë e mirë dhe ka hadithe të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, një ndër thotë thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dilloj të nuk ka për t'i gjegë zjarri i xhenemit, njëri nga këto është ai i cili kur përmendet Allahu lotojnë sint. Pra kjo është shenjë e mirë, ndoshta mëkate dalin nëpërmes lotëve, gjithashtu nëse ka të bëjë me ndonjë magji apo mësysh, në përmes loteve gjithashtu pastrohet Allahu Azogel më mire din.